Ejubi a.s. Ejubi a.s. ishte një rabi dhe vatshëm, besimtar i duruashëm, që sot dhe kësa e dite përmendet durimi dhe imani i ti. Allahu i madhruar, ja ka dhëm pegamber lëkun, e a i thëriste në adhurimin e Allah të madhruar, një të vetmit. I përgëzante të nështruarit dhe të devotshmit me shpëtim, sukses, dhe fitim në gjenet, në qovë se ata e pasojnë këtë adhorem në të vërtet. Ga ona tjetër, i paralajmronte më katë bërësit me dënim të dëmshëm, dënim e zjarën e gjenemit, i cili djek gjithë shka që përmban apo gjendet në të. Nëse ata i bëjnë rival Allah të madhruar dhe janë prej mos besimtarëve. Ejupi a.s jetoj një jetë të knaqme, sepse Allahu i madhruar e kishte furnizuar dhe bekatuar me dhunti dhe begati që nuk mund të numrohëshin. A i shte me shëndet të fort, trup të shëndosh, i përgëzuar me shumë fëmi, pasuri dhe risk të balshëm, kovsh dhe shpende shumëta, si dhe tokë të gjërë në vendin e quajtur Hauran ku edhe jetante. Të gjitha këto dhën ti nuk e këshin bërë as jo falën e as me ndje malë në jetën e ti. Por, për kundra ze, gjithë një falën dërruan të Allahun e madhruar, falë të namazin, e adhruan të Allahun e madhruar me sinceritet dhe undihman të të varfërve e nevojtarve. E sa herë që i shtohë pasuria dhe fitimi ti, po ashtu shtohej edhe zekati dhe sadakat, e i shtoheshin edhe veprat e mira dhe bamirësit. Të këqind kanë zili nda je jupit, a.s. Kjo jetë mbushur për plat dhe vëtshmëri dhe iman, me bamirësi edhe punë të harit, i kështë të bërë shumë njerës të kënë zili nda ti. Shejtani u a kishtë mbështjelur këtyre njerëzve të vërtetën, ndaj ata kishin filluar të thonin E Jupi a.s. nuk e adhuran Allahun e madhruar. E ka besimin e fort, përveç se kur aj i adopson të mirat dhe dhëntit e i apakson pasurin. E në qovë se zote i ti do t'ja kishte marë dhëntit dhe pasurin, e do t'a ja kishte bërë të sëmur apo të varfër, aj me të vërtet nuk do t'a përmente as por edhe as që do t'a adhuran ata. As një nga ata njerës nuk mendonte se Allahu i madhruar nuk do ti përfil të fjalet dhe veprat e tyre, sepse aja është që dëgjon në gjdo gjë që e shprej apo fsheh birja Ademit a.s. të të gjitha kryesat. Allahu i madhruar e din edhe përshpëritjen në vetë të kryesave të ti, sepse aja din se qka fshehin zemrat dhe qka mbulojnë gjokset. Allahu i madhruar deshi që t'u a bëjt të qartë dhe me dije të gjithë njerëzve, se robi devotshëm dhe, dhe besimtari mirë nuk ka adhëron Allahu në madhruar për shkak të pasuris, shëndetit dhe dhuntive, por e adhëron në të sepse aj është meritor për adhërim, sepse aj është zoti që ka kryuar dhe ja ka dhenë formën gjdo gjeje, dhe krijese e nyjëriu ne ka krijuar në formën më të bukur. E nëse Robi e falëndëron Zotin e tij për dhuntit që ja ka dhënë, ky është falënderim i merituar, ashtu si siç dhe e meriton falëndërimin dhe madhrimin, sepse ai është Zoti i lartë dhe i plotfuqishëm, një i vetëm, sundues dhe i but ndaj robërve të tij. Allahu i madhruar e së besimtarin. Allahu i madhruar deshi të abëjt të qartë të gjith njerëzve besnikrin dhe sinceritetin e njeriut besimtar. E për këtë e bëri shembol e jubin a.s. që ta kuptojnë rëfimin e ti dhe atë me të cilin e kishtë e së Allahu i madhruar nga së provimet e më thaë. Ai e kishte dorëuar dhe nuk e kishte humbur besimin e tij as për një çast të vetëm. Përkundrazy, kishte vazhduar edhe më tej të jetë i kujdesshëm ndaj adhyrimeve të Allahut madhruar. Me këtë e kanë kuptuar do të thënien e besimit, të besni dhe sinqeritetit. E kanë djerë dhe parë të vërtetën për njëriun besimtar. Kan marrë shembull dhe mësim nga jeta e tij e po ashtu e kam pasuar rrugën e durimit dhe të imanit si që kishtë të bërë aj në jetën e ti. Gjithashtu, Allah i madhruar e kishtë të sprovuar e jubin a.s. me së mundje, pasi që kishtë të qeni shëndosh, e kishtë të sprovuar me varfri, pasi që kishtë të qeni pasur, i kishtë të shkuar pasuria, dhuntit dhe të gjitha të mirat pastaj e kishte spërvuar me gjënë në më të shtrejnët në botë. Ja kishte vdekur fëmijët dhe nuk kishte ngelur nga familja ti asnja përveç grua së ti. Dorimi i Ejubit a.s. daj provimeve. Kështu Ejubi a.s. rana belatëm dha, jetoj i sëmur duke mos mundur as të lëvisë, i dobët dhe i uritur, dhe nuk ishte mundësi të bënde asgja. Mirë po, aje dhe pse ishte në kulminacionin më të madhë të sprovimeve dhe belave, nuk e kishte braktisur për mendje në Allahu të madhruar. Aje kishte vazhduar të adëron të Allahu në madhruar, ashtu si që e kishte adëruar dhe më parë, bile gjatë sprovimit, e kishte shtuar adërimin dhe falëndrimin dhe i Zotit të ti edhe më shumë, se sa kur ka qenë në bollëk dhe mirësi. Njerëzit të cilët në vetë fshihnin zili dhe u rejtje, u habitën me këtë njeri durimtar, i cili ngele i palu në besimin e ti dhe nuk e ndryshoj së mundja varfria e as e antarve të familjes u që ditën shumë nga kjo që panë dhe në vend që të thonin sa i manë dhe durim të madhë paska ka e jupi a.s. Ata e shtuan edhe më shumë zilin dhe u rejtjen duke thënë. Po të ishte e jupi a.s. pe i gamber dhe i dërguar, si që po në thot neve, nuk do të ishte në këto vështirësi dhe sprovime në të cilat gjendet ai dhe familja ti e Zoti i ti tij do ta ndihmonte dhe nuk do ta praktikiste në këto vështirësi që e ka goditur. Sprovimet zgjasin 7 vite. Gjendja e katil e Jupit a.s. vazhdoj 7 vite me radhë, dhe risa së mundja e shkatroj tërsisht. E mishë i trupit e ti ishte kalbur dhe coptuar i tëri pasi që më nuk i kishte ngelur asgjë nga pasuria dhe ishte sëmur nga sëmundja shkatruuse, e të gjithë njerëzit ishin larguar nga i, e këshim praktisur të gjithë shokët dhe familja ti përveç grua së ti. Ajo kishte duruar me të dhe i shërbejnë të ati, i ofronë të ndim e falendron të Allahu në madhruar, ashtu si që falendron edhe burri saj, sepse Ajo ishte besimtare sinqert dhe as për një qast nuk e hom të shpresën në mëshire në Allahot të madruar. Mirë po dyftyrshat nuk e leni në rahati dhe në halet e veta, por edhe ata filuan që ta maltretojnë për burrin e saj. E thërnin që ta braktiste, sepse ishte lodhër shumë me të duke duruar shumë gjatë së mundjen e ti mendonin se nuk është e lejuar për një grua që të nkel në ato lodhje dhe mundime, por është e obliguar që të lirohet e të jetoj vetëm në rehati dhe lumëturi. E jupi a.s. polemizon me gruan e ti. Njerëzit që dhënë i kishtë e mashtrua shejtani, vazhduan në dhe më tutje që t'i bëjnë vezvese e t'i flasin grua se e jupit a.s ja a bënin të urrejtor jetën me burën e saj, deri në atë mas, sa që ajo gati se filloj që u besoj fjalëve të tyre, kështu që njëheri tha burë të saj. O e jupë, ale i selam, a nuk e shese gjithë shka që patëm nga ne ka shkuar, tani e shumë i sëmur dhe i lodhër, të vdëqen fëmijët, u shkatrua pasoria jote, përse i tërë kjo dënim nga Allahu i madhruar, e ti je besimtar dhe i tërguar i Zotit. E ju pja le i tha, mjerë për ty që u ke besuar fjalve të munafegve të fliqur. Largoj këto vezvese të cilat ti ka bërë shejtani në përmjat gjuhve të tyre e mos u beso fjalve qëllim këqia. Ajo i tha, Na mjaftojnë me belatë, sprovimet dhe vështirësit, lute Allahun e madhruar, që ta largojnë nga ti këtë së mundje, të largojnë nga ti këto sprovime, e të pushosh nga lodhja dhe vështirësit. Ajo i tha, Po sa ko kemi qenë në bëllëk dhe rati, o i grua, këndështare e përsaktimit të Allahu të madhruar. Aja tha, 20 vite, e jupi a.s. pyti, e sa ko ka kaluar që jemi në këtë spravem? Ajo tha, 7 vite, pastaj e jupi a.s. tha, po si të mos i bëj durim së provimit të Allahu të madhruar, të pajtohë me atë që më ka goditur, ashtu si që kam qeni pajtuar dhe i kënachur me atë që më ka furnizuar dhe dhuruar. A nuk je e vedishme se kjo është nga menqoria e Allahu të madhruar, jo i gruaja ime. Pas kësaj dite, më nuk dua të më sjelësh ushqem, të më shërbesh, apo të më ndihmosh. Shko nga unë dhe mos u kthe të kun. Të risar të udhroj, Allahu i madhruar, atë që dëshiron aj, nëse aj më shëronë, dhe të kthehem ashtu si që kam qenë, atëherë do të kam gjikoj një që në kam gjik përshka këtë imanit të në të dobet dhe përshka këtë besimit në mvezvese dhe në fjalët e shejtanit dhe të njerëzve të këqin. Ikë dhe largohu nga sytë e mi. E ju bi e lutë Allahën e madhruar për mëshirë dhe ajë e shëranë gruaja e Jupit a.s. i ku dhe u largua prej ti. A imbeti i vetmuar në sëmundjen dhe dhimbjet e tia. Gjërsa ishte në vetmi, e Jupi a.s. u ankua të ka Allahu i madhruar, me një lutje të but, duke e thirur zotin e ti me fjalet. Më gjeti belaja e tije më mëshiruasin dhe mëshiruasit. Kuran, MBA, Ajeti 83 Allahu i madhruar i u përgjith lutjes e ti dhe i zbriti shpalje duke e urdhruar. Me këmbët tua, godit e tokën e do të buroj një uj i ftoht, me të cilin do të pastrohësh dhe do të pish nga i, dhe Allahu i madhruar të të shëroj. E do të kthejet shëndeti dhe fuqia, edhe më mirë se sa që e ke pasur më herët. E jupi a.s bëri ashtu si që urdhroj Allahu i madhruar. E kure goditit token me këmbët e tia, buroj uj në këmbët e tia e filoj të pastrohet, të pi nga aj, derisa sa jo këthy shëndeti dhe fuqia në trupin e ti. U shërua dhe nuk ngelli asnjë një gjurëm e së mundjes në të. I u këthy fuqia trupore dhe u shërua plëtsisht, si kurse kur më parë të mos kështë e qenë një sëmur në jetën e ti. Gruaja e jubit a.s. këthehet të kaj e penduar. Sa i përket gruas e jubit a.s. pasi që ajo e braktisi dhe u largua prej ti, filloj të mendonte dhe t'i thoshte vetës. Përse u besova munafikve të cilët e përgërnjë burrin burin tim, dhe vazhduan në mëzbesimin e tyre. Përse të jeti së murë, jo nuk do të alëtë vetëm në këtë gjendje dhe në këto qastet të sprovimit, por do të këthejem të kaj e penduar dhe me asytim e ndoshta më falë Allahu i madhruar atë që kam bërë. Shpesoj vetëm të ka Allahu i madhruar për falje dhe mëshirë, sepse aja është më më i mëshershëm. Gruaja me shpejtësi u këthyve të këburë i saj, por atë nuk e gjeti. Gjeti një njeri me shëndet dhe fuqi të shëndosh, nga fytyra të cilet shkëlqen të drit, e në trupin e ti shiheshin shenjat e pushimit, rehatis dhe të knasis. Ajo e pyti duke i thënë, këtu ishte një njeri dobet i sëmurë, nuk ishte mundësi as të lëviste nga vendi i tij. Unë e kam lënë për një kohë, a mos ndoshta e ke parë apo di diçka se kush e ka transferuar në ndonjë vend tjetër. E jupi alay e dëgjonte atë duke folur, edhe pse ajo nuk e njehte. E i tha: "A nuk e shikon më mirë atë me të cilën flet dhe bisedon?" Ajo i a njohi zërin dhe duke marë the alfrim, tha. Po ti qenë ke e jupi, a.s. Burë e Allahu i madhruar ta paska këthyër shëndetin dhe fuqin. Pastaj, ajo filloj të qaj para ti. Ta falenderoj Allahun e madhruar për dhëntit e mdha që ja kishtë e dhenë, e gjuha e saj nuk dalej së kërkuar i falje dhe mëshirë. Burë i saj, e shikonte me malën sepse aj nuk i kishte harruar kohrat dhe qastet kur ajo e kishte shërbyer gjatë shtatë viteve me radhë, gjatë sprovimeve dhe belave. Nuk e kishte harruar se kush i kishte ndimuar dhe ishte lodhur duke duruar së bashku me të. Por, me që kishte gabuar nda i ti, Allahu i madhruar do t'ja falë gabimin, veç anërështë pasi që ishte e këthyër e penduar të kaj. E jupi a.s. kërkojnë nga Allahu i madhruar që ta falë atë dhe mendoj për mënyrën se si të shpëtante nga betimi që e kishte bërë më parë. Allahu i madhruar i kishte shpallur re jupit a.s. që të merte një dek nga druri që kishte një qënë tjera dhe ta godiste gruan e ti vetëm një goditje e cila do të logaritej si kur të ishin një qind të goditura. Pra, si që edhe u betua se do të agodiste nëse shërohej, me këtë edhe do të qonte në vend betimin e ti dhe nuk do të athente fjallin e dhenë. E jupi a.s. bëri ashtu si që edhe u urdhrua, kështu e shpëtoj vetën dhe gruan e ti. Të në tia Allah të madruar ishte ma dhe ndajti pasi që i aktheu familjen, fëmijët dhe gjithshka nga pasuria që kishte pasur më heret, po bile edhe më shumë se qka kishte poseduar më parë. Rëfimi mbi e jupin a.s. shambull për durimtarët. Rëfimi mbi e jupin a.s. në e bënd të qartë se a i ka qenë shambull i shkëlqyëshëm i durimit, Andaj, njerëzit, sot e kësaj dite, nuk kanë dërprejer për mendjen dhe shembulin e dorimit të të ti, duke thënë. Sikur se dorimi i e jupit, a.s. a ishte njeri besimtar, pejgamber dhe i dërguar, i cili mendimën e dorimit e fitoj shpërblimin, pas proa e të shumta dhe të rënda, me të cilat e kishte goditur Allahu i madhruar, pasi që i kishtë e dhenë dhënti, pasuri dhe shëndet të madhë. A i duroj, antaj pas shërimet Allahu i madhruar edhe më shumë i ashtoj dhëntit, pasurin dhe shëndetin. Për ne si musliman është obligim të marim shambull në jetën e ti e të bëjmë durim ndaj sprovave dhe belave me të cilat mund të nga godas Allahu i madhruar. Durimi duhet të jetë i qartë si pas i ton, i për me mendimin e mirë për kryuasin ton. Kjo durim duhet të jetë mësim për ne në jetë, nga i cili mësojmë bes ndaj Allahu të madhruar, si dhe durimin e dhimbjeve dhe sëmundjeve në rrugën dhe të cilën është i kënaqër Allahu i madhruar. Pa mos e ishtur ndaj të keqës dhe duke kundërshtuar të patrejten. Të mos i dorzojme të kotës, për të themi, me të vërtet, Allahu i madhruar është me durimtarët. Ne duhet të kuptojmë, do me thënjën e vërtet, të durimet. Aj duhet të jetë në nështrem ndaj Allahu të madhruar, pranem dhe pajtim me atë që ka dashë Allahu i madhruar. E jo në psimin para sproave dhe në refuzimin e qdo gjëje që nuk e kënaqë Allahu i madhruar gjithë një duke marrë shembol si që ka vepruar e jubi a.s. duke bërë durim në sprovimin Allahu të madhruar, për 7 vite me rad, i kënaqur me përcaktimin e ti, dhe riso a dhe shpëtimi dhe fiturja nga Allahu i madhruar. Pacja, mëshira dhe bekimet e Allahu të madhruar, qofshin bi e jubin a.s. se me të vërtet, a i ka qenë nga durimtarët, dhe robrit që pendohen tek Allahu i Madhruar.